Siç edhe e thash, duket se lufta në lindjen e mesme nuk do të ketë fund, paktën për këto muajt e nxehtë të verës, po ndoshta edhe më pas ishte Izraeli i cili në mbrojtje, siç thot, të druzëve të kësaj pakice etnike dhe fetare në Siri, ka sulmuar kryeqytetin e Sirisë Damaskun dhe qeverinë e presidentit të përkohshëm Ahmed El Shara në Damask, pikërisht në këtë konflikt të brendshëm që po ngjet në Siri. Izraeli ka zgjedhur që të mbaj anë dhe të godas me raketa ministrinë e mbrojtjes në Damask. Deri tani rreth 34 persona janë lënduar dhe 3 raportohen të kenë humbur jetën, por sipas analizës dhe informacioneve që ju keni, çfarë ka ndodhur në Damask, në Siri? Fillimisht të më lejoni që të përshëndes mund të them angazhimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, të cilët vetëm bën të ditur që është arritje dakordsi për ndërprerjen e zhvillimit të mëshme atje. Është një lajm i mirë që SBA sërish ka mundësi që të ushtrojë ndikimin e saj tek Tel Avivi zyrtar për të ndërmarrë veprimet e nevojshme në lidhje me ndërprerjen e këtyre veprimeve të mëshme atë pjesë. Ndërsa sa i përket çështjes në fjalë, sa i përket çështjes së nisjes së zhvillimeve, Tel Avivi zyrtar e bën përgjegjës Ministrinë e Mbrojtjes i Sirisë se gjëja ka ushtruar domethënë veprime të vëndshme kundrejt të drejtave të pakicës, të cilët pakicës e brejtë të cilët janë vendosur në brenda territorit të Sirisë. Ky veprim ka qenë për ne shumë i befasishëm, sepse nuk ka pasur një paralajmërim ose një angazhim paraprak për të konsumuar mundësitë e paqes, format tjera jo dhunës, duke bërë përpjekje që të kërkoj angazhim edhe nga SBA-ja dhe vende tjera minimalisht që të provohet për të drejtat e pakicës për të cilat tani është bën një angazhim ushtarak, dhe se është befasi gjithashtu që Izraeli vërtet nuk po mund të gjej veten në dhomat ku angazhohen veprime paqe, por vetëm në dhomat ku angazhohen veprime lufte. Siç duket ajo që është folur kohë gjatë në lidhje me angazhimet politike të udhëheqësisë izraelite tani janë të tilla që të gjithë domethënë jetën tyre politike, të gjithë vazhdimin e jetës tyre politike ka të mbështetur tek këto veprime të cilat janë evidente dhe po ndodhen në shumë vende të lindjes mesme, siç ka filluar me Gaza, pastaj me teritoret tjera, përfshi edhe luftën me Iran dhe tani kjo fundit që nuk është fakt e para se veprime lufte apo veprime të tilla në Siri kemi pasur të kaluar. Qartë, por duket pak i çuditshëm ky veprim i Izraelit në kushtet kur edhe qeveria e përkohshme e Sirisë është një qeveri pro-amerikane, Presidenti i përkohshëm Ahmed Al Shara është i mbështetur nga Washingtoni, ai sapo ka rrëzuar, po themi, regjimin e Bashar al-Assadit. Duket sikur ky veprim i Izraelit është një inerci e atij konfliktit ndaj Iranit, të cilin duket se armëpushimin, pra me të cilin duket se nuk e ka përtypur aq kollaj, po themi, dhe tashmë është duke kërkuar konflikte të tjera rajonale Izraeli. Si shpjegohet pra kjo? 2 ditë më herët Izraeli pati një deklaratë në lidhje me rrezikun e armëve bërthamore sërish në Iran, por siç duket e njëjta s'pa arrin që të rimarrë edhe një herë mbështetjen e SBA-s për të vazhduar tutje me Iranin. Ju e dini që SBA ka një qasje ndryshe në çështje sa përket zhvillimeve lindjen e mesme, e njëjta ndërmjetësoi në përfundimin e luftës me Iranin, e njëjta po angazhuar seriozisht tash për çështjet që lidhen me angazhimin drejt për drejt paqes në Gaza. Dhe njëjta ka mbështetur domethënë presidentin aktual të Sirisë për të sjellur paqen, e cila ka munguar një kohë të gjatë në Damask përkatësisht në Siri. Për ne është shumë befasuese, në fakt me sa arrita të kuptoj befasi ka qenë për SBA-n, sepse të njëjtat nuk kanë qenë të informuar për veprimet që janë ndërmarrë përkatësisht sulmi në Ministrinë e Mbrojtjes në Damask, dhe po duket që realisht SBA-ja do të arrijë që të tregoj
në fakt Iranit, Tel Avivit, se nuk është në mënyra e duhur e cila ajo do të krijonte kushte për të marrë mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Prandaj mund të them që realisht Izraeli është befasisht i angazhuar në aktivitete që bijnë kundërshtim me qëndrimet e presidentit aktual të Shtetit Bashkuar të Amerikës për të sjellë paqë dhe siguri një kohë të gjatë, nuk pa arrim të kuptojmë se çfarë realisht planifikohet që të arrihet përmes të reformave të Izraelit në lindjen e mesme. Ajo që di të them është se nëse veprohet kështu, SBA ndoshta do të distancohet nga veprimet izraelite dhe se njëta mund të ketë pasoja serioze ose do të ndodhë ajo që më shumë të pritet regjimi aktual apo lloji aktuale e Tel Avivit e Izraelit do të përballet me aktivitete siç janë protesta, ndoshta edhe ndryshim i qeverisë së shpejti atje. Po, për ta mbyllur me Sirin, pra ju nuk mendoni se aktualisht jemi në një periudhë armëpushimi të negociuar pra midis Izraelit dhe Sirisë, por nuk mendoni se do të përshkallëzohet situata apo jo? Pra do të lihet me kaq, po themi. Jo, SBA e bëri të ditur në mëngjesën e sotëm se domethënë është arritur pajtim për paqen atje, janë me disa kushte specifike siç kanë thënë ato, dhe besoj që do të kërkohet ndonjë angazhim i veçantë për garantuar sigurinë të atyre pjesëve ku udhëheqën apo mund të themi ku janë me numrin më i madh i cili jetojnë nga përfaqësuesit të cilët Izraeli i dëshiron të mbështetë, se mendon që janë pakicë hebrej. Thjesht me që SBA deklaroi arritjen e një marrëveshje, nuk besoj që do të ketë problem dhe ma marrëmendja që kjo çështje do të gjejë mënyrën për të zgjedhur në një kohë të shpejtë. Qartë. Për të kaluar te çështja e dytë tashmë, në Ukraina, është e vërtetë se Ukraina ka bërë një deklaratë, po themi, presidenti Zelenski ose kryeministri i re Ukrainës e vendosur prej tij, ku janë të gatshëm, pra kanë shprehur gatishmërinë për një paqe me Rusinë. Çfarë fshihet mbas kësaj shtrirje dore, se duket pak e dyshimt, pak e çuditshme në këtë moment? Në fakt Ukraina zyrtare e ka kuptuar fare mirë mënyrën se si duhet të luhet edhe në aspektin politik. Deklarimet e domthonë Kievit zyrtar korrespondojnë me angazhimet e SBA-ve dhe forcave të cilat e kanë mbështetur luftën atje, në lidhje me ofrimin e mundësisë uljes në tavolinë për çështjen e paqes. Dhe kjo siç duket është duke u bërë pikërisht duke pasur në konsiderat që Putin jo që nuk është i gatshëm që të shkojë tutje rreth paqes, po i njëjti ka plane të tjera dhe në këtë aspekt ndoshta udhëheqësi ukrainas apo udhëheqësia ukrainase po tenton që të veprojë në mënyrë diplomatike duke kriju favore Kievit zyrtar për mbështetjet që pritet në të armën të vinë. E keni parë që ka pas një lloj mendimi mjaft të madh në taborin e palëve që ndihmojnë Ukrainën, se jo saktësisht Ukraina ka bërë përpjekje të duhura për të mbyllur domethënë luftimet dhe për të shkuar drejt paqes. Prandaj mund të them që kjo është një veprim taktik i duhur në kohë dhe pas kësaj do të kemi ndoshta një angazhim më serioz të forcave ndërkombëtare për t'i dhënë goditje të më të fuqishme të Moskës zyrtare. Pa ajo që pat një deklarim rreth çështjes së raketave Patriot të SBA-s dhe besoj që SBA-ja do të mundohet që partnerit saj t'i kërkoj fillimisht mundësi për të ulur në tavolinë për paqe dhe nëse jo, atëherë lehtësisht mund të thojmë se shtjerën mundësit apo pamundësohet çështja e tavolinave dhe vazhdohet mbështetja më e fuqishme kundrejt Kievit zyrtar dhe ndoshta edhe një goditje e cila do të bindë Putinin se është momenti që të merren masa për të ulur në tavolinë dhe për të mbyllur çështjet që lidhen me luftën atje.
Ndërkaq që unë thash që Ukraina prej 2 ditësh ka dhe një kryeministre të re e arritur si një negocim sa i takon çështjeve të mineraleve të rralla me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A përfaqëson ky ndryshim në qeverinë e Ukrainës një momentum tjetër sa i takon luftës me Rusin? Janë dhe deklaratat e fundit të presidentit Trump, ka ndryshuar, po vjen një kthes e madhe, si të thuash, ose të paktën ky është perceptimi që krijohet në publik prej deklaratave. Pra, nga një kritik ndaj Ukrainës në një mbështetje të Ukrainës, po themi, nga ana e presidentit Trump. E para, domethënë, administrata Trump i kishte kërkuar Kievit zyrtar që në krye të qeverisë të sillet një politikan i cili do të kishte më mbështetje më të fuqishme të SBA-s, mund të themi e referuara apo e mbështetura e SBA-s në Ukrainë tani udhëheq me qeverinë atje, një mundësi e re e Ukrainës për vazhduar çështjen e mbështetjes që SBA-ja ka kërkuar në lidhje me mineralet në Ukrainë, sepse siç dihet presidenti i SBA-ve ka bërë të ditur që SBA duhet të kenë një kundërvlerë të angazhimeve të tyre në Ukrainë. Edhe tani kjo negociatore e re, e cila udhëheq qeverinë e Kievit, do të jetë mundësia që realisht ndodhen edhe këto të cilat po pritet të ndodhin, siç e tham, një taktikë e re rreth angazhimit të Ukrainës për çështjet që lidhen me paqen, më pas një justifikim i fuqishëm i SBA-ve dhe partnerëve të saj për një mbështetje më të fuqishme dhe ndoshta lejimin e disa armatimeve të cilat deri më tani nuk janë lejuar që të përdoren në Ukrainë, nuk janë dhënë në mbështetje Ukrainës dhe do të merr një pjesë të fuqishme lufta në atë pjesë dhe ndoshta për ta mbyllur në vjeshtë. Një çështje e tretë që doja të diskutoja është një deklaratë ose një kthes e Kinës tashmë sa i takon marrëdhënies me Bashkimin Evropian, me kontinentin e vjetër. Ne dim që midis Kinës dhe Evropës ka pasur të paktën vitet e fundit tensione dhe deklarata dhe gjithashtu sanksione të ndërsjellta. Megjithatë, Kina dhe Parlamenti Evropian kanë vendosur të normalizojnë marrëdhëniet përpara një samiti që pritet të mbahet pikërisht në fund të këtij muaji, në fund korrikut. Pyetja që unë do doja t'ju bëja në raport me Kinën është çfarë ka ndryshuar sa i takon qasjes që ka ndaj Evropës? Është vërtet që Kina në vazhdimsi ka mbështetur veprimet që bin kundërshtim me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përfshi këto edhe aktivitetet që lidhen me sigurinë ekonomike apo që lidhen me çështjet të shkëmbimeve tregtare dhe atyre ekonomike. Ka pasur një ngërç të madh të bashkëpunimit mes Kinës dhe Bashkimit Evropian dhe tani si duket Kina e ka parë që duhet që të ndryshojë qasjen e saj sa i përket veprimeve që ka pasur deri më tani, që ndoshta mund ta konsiderojmë si një përpjekje e invadimit ekonomik kinez në disa vende të Bashkimit Evropian apo në drejtim të Bashkimit Evropian. Ky ndryshim i qëndrimeve të Pekinit zyrtar e ka lehtësu komunikimin, me çka dhe ndoshta në takimin që do të bëhet në samitin që do të bëhet në fund të këtij muaji, ndoshta do të kemi edhe mundësi që të arrijnë disa marrëveshje të cilat janë një hap i rëndësishëm drejt normalizimit marrëdhënieve ekonomike mes Bashkimit Evropian dhe Kinës, si njëra ndër mund të themi ndër problematiket kryesore të zhvillimit të ekonomisë në përgjithësi, jo vetëm në Evropë, edhe në botë. Ju dini që SBA ka një kohë gjatë që ka ngritur shqetësimet e saj në lidhje me mënyrën se si Kina ka qasë çështjeve që lidhet me shkëmbime tregtare në vende të ndryshme, pa ndonjë angazhim serioz për të konsoliduar fillimisht angazhimet tregtare, sidomos shkëmbime tregtare, është mund të themi është drejtuar në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian me çështjet që lidhen me shkëmbime tregtare dhe duke bërë kështu në farë mund të themi një goditje të fuqishme të ekonomisë e Bashkimit Evropian me forma të cilat Kina i ka bërë, që janë në kundërshtim mund të themi me programet e Bashkimit Evropian sa i përket zhvillimeve të ekonomisë dhe ndërmarrësisë dhe gjithashtu sa i përket çështjeve shkëmbimeve tregtare.
Ndërkaq po duket sikur Kina po do ta shoh Bashkimin Evropian si një zëvendësues, po themi, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, megjithëse ky nuk do të ishte termi i saktë, po meqense jemi në kuadër të një lufte tarifash me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropa gjithashtu rrezikon që prej muajit gusht të futet në një luftë tarifash me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë Kina gjen diçka të përbashkët për të zgjeruar bashkëpunimin. A qëndron kjo si tezë apo? Në fakt edhe mund të themi që në këtë rast, po, në këtë fakt ndoshta edhe mund të themi se Bashkimi Evropian po e shfrytëzon një rast ku do të ushtoj presion kundrejt SBA-s në lidhje me çështjen e tarifave. Dhe pikërisht edhe ky summit, po ky takim që do të bëhet në fund të korrikut është edhe një lloj mesazhi që i dërgohet SBA-s për të ndërmarrë veprimet e tyre në lidhje me çështjet që lidhen me tarifat, dhe Kina po mundohet që ta shfrytëzoj këtë lloj përplasje që Bashkimi Evropian dhe SBA-t kanë dhe njëjta ka ndryshuar qasje sa i përket të mënyrës së angazhimeve ekonomike dhe tregtare në Bashkimin Evropian dhe prandaj në këtë takim priten që të bën disa marrëveshje, por që në thelb nuk do të jenë ato që ndoshta ju menduat që është si një term për të zëvendësuar, domethënë ato humbjet apo të bosh që shkaktohen nga marrëdhëniet e reja me Bashkimin Evropian dhe SBA-n se përket tarifave. Ndoshta pritet që mund të ketë ndonjë rol ky lloj angazhimi i Bashkimit Evropian dhe Kinës për të ushtruar presion SBA-ve drejt vendimeve për tarifat e reja, por në asnjë mënyrë nuk do të ketë mundësi që Kina të përfitojë në formën më të mirë të mundshme për të ushtruar, siç thash edhe më herët, marrëdhënie tregtare me SBA-n, me Bashkimin Evropian duke tentuar që të shfrytëzojë këtë luftën tregtare që SBA-ja ka me Bashkimin Evropian. Qartë. Dhe një çështje e fundit, po jo më pak e rëndësishme që unë do doja të diskutoja me ju lidhet me një ngjarje e cila finalizohet sot në formën e një marrëveshjeje aleance ushtarake, por që diskutohet, po themi, prej ditësh, ndoshta prej fillimit të korrikut. Sot Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar e Britanisë së Madhe nënshkruajnë një aleancë ushtarake tejet pazakont, duke marrë parasysh që ato gjenden në ombrellën e NATO-s, janë dy ndër vendet, po themi, më të rëndësishme të aleancës së Atlantikut Veriut. E megjithatë kjo s'ka mjaftuar, por Londra dhe Berlini po nënshkruajnë një aleancë ushtarake sipas të cilës do të ketë mbrojtje të ndërsjellët. Nëse dikush sulmohet, vendi tjetër është i detyruar që të futet në luftë dhe ta mbrojë. Si e lexoni ju këtë zhvillim të çuditshëm në dukje? Në fakt, mund të themi se personat, njerëzit të cilët merren me çështjet e sigurisë mund të kishin pritur këto zhvillime. Ne referohemi në një pensë të angazhimeve të vendeve i cili organizon marrëdhëniet e shteteve anëtare të NATO-s, nuk është mjaftueshëm i sqarueshëm në situata në rast se do të kemi një angazhim të shteteve të ndryshme kundrejt një shteti tjetër, se si ky nën i marrëdhënieve mes vendeve që është në kodër të normativeve të NATO-s do të kishte angazhime të drejtë për drejta. Pastaj e dini që zhvillimet e reja në çështjet që lidhen me investimet reja në fushën e armatimeve kanë bërë që shtetet mendojnë seriozisht në çështjet që lidhen me ekonominë dhe çështjet që lidhen me investimet në aspektin e ekonomisë ushtarake apo në aspektin e industrisë ushtarake. Këto zhvillime kanë bërë që shtetet të mendojnë edhe në aleanca pavarësisht se janë anëtare të NATO-s, por që do të kenë në mbështetje edhe shtete fqinje, të cilat do të kishin një angazhim më të fuqishëm në rast se do të ketë një përplasje serioze. Ju e dini që jo mjaftueshëm ka pas angazhime serioze të shteteve të NATO-s për të garantuar përfshirjen e tyre në vende individualisht, në këtë rast sikurse në mes Gjermanisë dhe Britanisë së Madhe, por është aktivizimi, siç thash edhe një herë, i nenit pensë, një kod i cili detyron vendet për të ndërmarrë veprime në kodër të mbrojtjes së përbashkët. Në rastin konkret, ne presim që të kemi aleanca të tjera, të them të drejtën, në mes shtetësh që pavarësisht se janë anëtare të NATO-s do të kenë angazhim me shtesë në rast se do të ketë përplasje
në mes dy vendeve. Kjo ka bërë për shkak se Rusia, të jemi të sinqert, ka shënjestruar disa vende të caktuara, siç është këtë rast edhe Britania e Madhe, edhe Gjermania. Ju keni parë që në Gjermani kanë filluar intensifikisht aktivitetet qytetare që lidhen me njoftimet dhe format e angazhimit në rast të përplasjes së luftës së mbrojtjes civile, dhe është normale që të dy shtetet krahas një kanosi apo një rreziku që mund të konsiderohet që mund të vjen nga Rusia, kanë parë që përtej aleancës NATO të kenë edhe një marrëdhënie mes dy vendeve, qoftë në këtë rast në angazhimet që do të jenë çështjet e shkëmbimeve tregtare, se kjo është shumë e rëndësishme. Ju keni parë që përpos që Bashkimi Evropian ka ndarë 880 miliardë euro për blerë për furnizime të reja në armatime të ndryshme, ka dhe angazhime drejt për drejtë të shteteve anëtare NATO-s për të furnizuar me armatime të ndryshme, dhe në këtë rast edhe Britania e Madhe dhe SBA, në fakt edhe Gjermania kanë parë nevojën që pas bashkëpunimit që kanë me SBA-n të kenë edhe një lloj marrëveshje që detyrojnë njëra tjetrën në rast të një angazhimi lufte nga një vend tjetër. Në këtë rast kryesisht ka të bëjë me shqetësimet që lidhen me Rusinë. Qartë. Pra është kjo marrëveshje si dhe marrëveshjet e tjera që ju i parashikoni se mund të ndodhin midis shteteve për angazhime shtesë krahas angazhimeve në ombrellën e NATO-s, po thoni që parashikojnë një konflikt të mundshëm në një të ardhme, ndoshta të ardhme të largët, ndoshta të mesme, nuk e parashikojmë dot? Në fakt, Gjermania ka bërë një deklaratë, ka thonë që mbrana 5 viteve mund të kemi një përfshirje me luftën në mes Rusisë dhe Gjermanisë. Ka pas deklarata zyrtare të Gjermanisë zyrtare, e cila ka tentuar që të përgatitë opinionin gjerman në lidhje me zhvillimet që mund ndodhin. Thjesht ditët po ecin dhe në këtë rast besoj që aleancat të tilla janë prandaj edhe të shpejta dhe ndoshta edhe befasuese për gjithë ata të cilët e kanë parë në dimension tjetër angazhimin e vendeve në kuadër të një familje siç është Aleanca Evroatlantike e NATO-s.